Duhet të dim se Allahu na ka begatuar e bekuar me vepra të mira në tri aspekte. Në një, me liqësimin e tyre, Allahu na ka liqësuar vepra të mira për mes të cilave arim shpërblim, falje të mëkateve dhe ngritje në shkall të gjennetit. Sikur të mos na kishte liqësuar ato, ne nuk do të dinim se si të adhuronim Allahun, ka se nuk ka mundësi që adhurimi të merret nga mendja e ndokujt apo nga ligjet e tjera. Adhurimet merren vetëm prej ligjeve të shpallura prej ti. Për këtë, Allahu i refuzon ata të cilët e adhurojnë atë me vepra të cilat ai nuk i ka liqësuar. I kundërshton ashpër dhe këtë vepër të tyre e llogarit se është vepër e shirkut. Ai thot: A kanë ata idhuj të cilët u kanë caktuar një fe që nuk e ka lejuar Allahu? Çdo vepër që nuk ka bazë në Kur'an apo në Sunnet, në ligjet e Allahut, Allahu e llogarit atë si lloj të shirkut, ka që dikush tjetër që e ka liqësuar atë fe, po bëhet i barabartë me Allahun. Ky është një rrezik i madh. Andaj, Allahu thot: Sikur të mos kishte qenë fjala e vendimit të mëparshëm, ata do të ishin gjykuar me njëherë, për keqbërësit është përgatitur një dënim i dhemshëm.